unë e sot i kom 91 vjetë, e kom edhe nuk pritoj hiq që t'ja u lonë këtë bukuri rinisë. Kur s'ku thonë që jo kopshti jam, as kur nuk thëmë une, na bukurin duhet me adhonë qytetit. Ora 6 e mëngjesit e gjenë thuaj se çdo ditë këto. Aslan Tmava, freskinë e orëve të para të ditës, si shijon në kopshtin e punuar me duart e tij, para pallatit ku jeton në lagjin Ulpiana në Prishtinë. Mirëmbajtjen e krejt këto, çka po e shihni këto që për vizitë, unë vetë i mirëmbaj. Vetë i kum bo shpenzimet, vetë i kum mjell, vetë i kositi, e kum kosin që i kositin me këto, edhe s'lo kur gjotë kjeqe. Ndonë se 91 vjeqara i kujtese gjdo ditë për oborin e përbashko të objektit banesor. Sa vite ka që jenë bani këto? Prej mas lufte, kur që s'ka pas. Krejt këto jenë bo me punën teme. Kur farëndime s'kun pas, as pi hymjes, as pi shtetit, as pi kërkujna, asker. Edhe gardin që është derin s'ket, e prej unë me gërshon, e reguloj, bukuri, kush po. Kalën kësajde, po thotë, obre, sa mire paska ky. Sa mire paska ky. Po mirë, po unë nuk e kumë bo për veti, po unë e kumë bo për kret neve. Edhe për këshi, ja u kumë rritë vlerën, edhe në dërtesës ja kumë rritë vlerën. Jëm shumë i kënaqën, qohën a maherët, kur së bëj asë zhurum, asë kur gjo, asë heq, e regulloj, krejtë kur qohën kojshijat, kur dalin kojshit, e shohën krejtë në regull, veç e këshyrin që ka të ka, kënaqën. Kanë fëmi, unë e për bukurin, e për fëmi, të rinisë tonë e kumbose. Unë e sot i kom 91 vjetë, e kom edhe nuk pritoj heqë, që t'ja u lonë këtë bukuri rinis, edhe kësoj shëshnje tonë. Po, shëshnje jonë shumë pak merën. As kush nuk vjen me pastrua këtu, këtë rrethinën ka hekom une krejt e mirëmajt. Edhe që jonë njerës të caktum, me mledhë bërdogu në këto sanët, edhe kantonjerin që të kantonjerin e gjuin pi veturës adikun, une shkoj e marë e qesën kantonjerë, Mos mu përhap ajo. Një njeri shumë i dashur dhe i butë, Agja Aslan, se që thrasin e gjithë lagja, me mjetë e punën në dorë, pastron dhe mirëmban hapsiren e gjelbërt për të sigurua që ai të jetë i pastër dhe i bukur për të gjithë banorët. Nuk mendoj as kur s'ku thonë që kopshti jam, as kur nuk thëmë une. Ku kish me qenë kopshtat gjithë, kopshtat e tonë, na bukurin duhet me adhonë qytetit, gjerëbrimin e ndërtesave, kësaj rinije. Qëre, qëre, lule, qëre. Kjo rritet bëhet e madhe, pe Italisi këmë pru, 1, 2, 3, 4, 5 copa. 2 copa mi kanë bjedhë, natën kur, kush e gjithë, kur kanë kujtojë që mundet në asishë. Për kushtimi i ti nuk përfundon me kaq. Ai gjithashtu ka kontribuar në mënyrë financiare për të përmirësuar këtë hapësirë të përbashkët, duke bler lule si dhe duke krijuar një gard për një vend më të sigurt për fëmijët e objektit. Edhe për fëmi, edhe tjetra, vin a bon me marë fotografi indiku. Po që, pse nuk bon? Urnoni, ku doni, mërëni fotografiat. E marën fotografiat, jo këtë lula, jo të gjelbrimi, jo këtu, mosëm pengon ajo punës. Për pjekjes e ti nuk kanë kaluar pa u vënre nga fqinje të cilët shpesh e falindrojnë për punën e ti të paljathshme. Shumë janë të knaqën, edhe Faruku që e mirëman këto, me lule, me krete, me këto sanët e këto zonat, edhe këshian nuk qesin kur fargjone, kur farkuzhofi, nuk gjujnë, me turina, s'ka shumë janë të pasër, shumë janë të regullit,
shumë janë dashtën për kojshi, për mrekulli. Pavarësisht moshës së tij të shtyr, 91 vjeçari vazhdon ende të punojë me të njëjtin entuziazëm si në vitin 2000, kur vendos për të jetuar në këtë pallat.